Përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve në radio dhe televizionin e Kosovës. Emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbimi Miroslav Lečak ka thënë se të dyja shtetet kanë listë të gjatë të obligimeve të papërmbushura nga marrëveshjet e kaluara. Derisa ka theksuar përgjegjësitë që palët i kanë për t'i përmbushur, Lečak ka thënë se për Kosovën është të pranoj draft statutin evropian dhe Serbia të përmbush obligimet e saj të shumta paralelisht, duke filluar nga njohja e simboleve të Kosovës, dokumentet dhe institucionet. Në një intervistë për media serbe, Lečak ka thënë se fokusi tani duhet të jetë në përparimin e zbatimit të plot të marrëveshjes pa parakushte e vonesa. Gerald Knaus nga Iniciativa Evropiane për Stabilitet tha se disa shtete përfshir Francën dhe Gjermaninë janë duke u përgatitur që të bllokojnë një votim gjatë majit për pranimin e Kosovës në Organizatën e Këshillit të Evropës. Përmes një postimi në platformën X, Knaus tha se një grup shtetësh po përgatiten të veprojnë kundër rekomandimit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, që tha se Kosova ka përmbushur kriteret për të qenë pjesë e organizatës. Aktualisht disa qeveri të shteteve anëtare të Këshillit të Evropës, përfshir atë të Gjermanisë dhe Francës, po përgatiten të bllokojnë një votim në maj për pranimin e Kosovës duke injoruar rekomandimin e Asamblesë Parlamentare të dhënë në prill, ka shkruar Knaus. Komandanti i KFOR-it, generali Ozkan Ulutash, ka bërë të ditur se kjo forcë është e gatshme për parandalimin e çfarëdo rreziku që do të mund të ndikonte në situatën e sigurisë. Ai ka vlerësuar se KFOR-i vazhdimisht monitoron të gjitha zhvillimet në veri për të siguruar një mjedis të sigurt për të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë dhe lirinë e lëvizjes në çdo kohë dhe në mënyrë të paanshme. Në një intervistë për Kosovo Online, ai ka deklaruar se KFOR-i është i përkushtuar në parandalimin e çdo rreziku që mund t'i kanoset Kosovës. Drejtori përgjithshëm i Radio Televizionit të Kosovës, Shkumbin Ahmet Gjekaj, ka reaguar ndajgjuës të deputetit Imal Basha, i cili e krasoj RTK-n me RTS-n. Ndërtimi naracionit që kushdo që raporton ndryshe nga bindjet politike të tjetrit është me Serbin dhe RTS-n, është sulmi drejt për drejt mbi punën dhe angazhimin ton të përditshëm, ka thënë Ahmet Gjekaj. Në këtë kontekst, ai tha se kuvendi, si themelues i RTK-s, do duhet të avancojnë pavarësinë e transmetuesit publik, duke miratuar modelet e financimit të qëndrueshëm dhe duke zgjidhur çështjen e pronës dhe do duhet të dënon të ashpër gjuhën e deputetëve që ndërtojnë narracion kundër RTK-s. Sipas tij është urgjente që kjo qasje të ndëshkohet dhe që të gjithë ata që synojnë të friksojnë dhe të imponojnë qasjen dhe pyetjet e gazetarëve tëftohen në përgjegjësi. Ahmet Gjekaj ka shtuar se transmetuesi publik do t'i shërbej vetëm publikut. Ish deputetja e PDK-s Gjevajire Izmaku është antarja më e re e cila ju bashkua Nismës Social-Demokrate. Kryetari i Nismës, Fatmir Limaj, në një konferencë për media duke prezentuar aderimin e saj në këtë parti, tha se këti subjekti ju bashkua një grua, profesoreshe universitetit, poete e antare e shoqatës së shkrimtarëve të Kosovës. Edhe në Kosovë shënua dita botërore e zjarrfikësve në shenjë të respektit për punën dhe sakrificën që bëjnë ata për të dalë në ndihmë qytetarëve në raste emergjente. Zjarrfikësit e kryeqytetit parakaluan me automjete në rrugët e Prishtinës. Drejtori për siguri dhe emergjenca në komunën e Prishtinës, Lulzim Fushtica, u zotua se do të mbështesin misionin dhe mirëqenjen e zjarrfikësve. Ndërsa kryetari i sindikatës së zjarrfikësve të Kosovës, Muharrem Beka, tha se kjo kategori vazhdon të përballet me probleme të shumta, sikurse statusi i tyre i padefinuar. Dita botërore e zjarrfikësve ka nisur shënohet çdo 4 maj në vitin 1999. Pas vdekjes së 5 zjarrfikësve në një zjarr në Australi. Komandanti i brigadës së zjarrfikësve në Prishtinë, Mal Gashi, tha se disa nga kërkesat e zjarrfikësve tashmë janë plotësuar, por ka potencuar mungesën e personelit si një nga çështjet që nuk janë zgjidhur ende. Brigada e zjarrfikësve në Prishtinë ka dy çështje kryesore që më së shumti ndikon edhe i kemi mungis, ato janë numri personelit dhe vjetërsia automjete. Këtu kushtet tjera kanë lëviz për së mori, për shamullim të cu edhe disa prej kërkesave të cilat në i kemi pas, folë vëndajtet edhe të kërëtorit për parim Roma, i cili prej vitit 2023, që nga janori jenë pagu tri lojt e kategorive
të urve shtejës urt e natës dhe urt e fejësës zërtore. Gjithashtu nuk e kemi bërë shumë publike, por me 1 mars ka fillu që të na jepet edhe shujta e ngrohtë për 3 herë në ditë, pra ata ditë ndrimin që janë 2 herë dhe ndrimin natës 1 herë. Në parkun kryesor të Gjakovës është vendosur shtatorja e kryetrimit shqiptar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Financuesi kryesor i këtij projekti është Gjergj Prenkoçaj nga Gjakova i përkrahur edhe nga disa bashkëdhetar nga diaspora. Në ceremoninë e zbulimit të monumentit të heroit kombëtar me rastin e ditës së çlirimit të Gjakovës, mori pjesë edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, i cili tha se Skënderbeu është frymëzim për secilin shqiptar. Sekretari i Jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar Lordi Cameron ka thënë se i takon Ukrainës të vendosë si të përdorë armët britanike dhe këmbëngulje se ajo ka të drejtë godas objektivat në territorin rus. Gjatë vizite në Kiev, sekretari i Jashtëm britanik Lord Cameron tha se Mbretëria e Bashkuar do të siguroj 3.75 miliard dollar në vit për aq kohë sa të jetë nevojshme. Ashtu si Rusia po godet brenda Ukrainës, ju mund të kuptoni plotësisht pse Ukraina ndje nevojën për të siguruar që po mbrohet, tha Lord Cameron. Rusia dënoi atë që e quajti një deklarat tjetër shumë e rrezikshme. Deri më tani, Mbretëria e Bashkuar në përgjithësi ka lënë të kuptohet pa e shprehur qartë se armët si raketa me rreze të gjatë Storm Shadow duhet të përdorim vetëm brenda territorit sovran të Ukrainës. Ka pasur disa shembuj të përdorimit të tij të suksesshëm në krimene pushtuar nga Rusia, duke përfshirë kundër elementeve të flotës ruse të detit të zi. Megjithatë, pas zotimit të kryeministrit Rishi Sunak për t'i dhënë Ukrainës 3.76 miliard dollar ndihmë ushtarake çdo vit për të ardhmen e parashikueshme, duket se Lord Cameron donte të theksonte se i takon Ukrainës të vendosë çfarë të bëjë me atë. SBA thuhet se i ka kërkuar Ukrainës që të ndalojë sulmet e saj ndaj rafinerive të naftës në Rusi, nga frika se mund të provokojë një përshkallëzim në konflikt. Forcat ruse kanë kapur disa fshatra në Ukrainën lindore gjatë përparimeve të fundit, duke përfituar nga mungesa e armëve të Ukrainës. Një vit më parë, Mbretëria e Bashkuar konfirmoi se kishte filluar furnizimin me raketa lundrimi me rreze të gjatë Storm Shadow, me një rreze prej më shumë se 250 kilometrash. Kaq për këtë edicion, lajmë është të ndërruar shikues, faleminderit që na ndoqët, miru pafshim.